Unë dohemi që bashkë me kameramën e Gjulian Hoxhajn dhe unë vazhëm bëty që t'ju sjellim pamjet më interesante dhe të shohim një ndeshje interesante, gjithçka gati, gjithçka e mirë, pusha e përshtatshme për lojë, moti i përshtatshëm, futbollistët të përgatitur si asnjëherë më mirë dhe shpresojmë të jetë gjithçka në rregull. Në këto çaste unë do të njoh edhe me formacionet e skuadrave, ekipi i Arbanasit në këtë përballje do të paraqitet me këta futbollistë në portë me numër 12 Endrit Kuçi, me numër 14 Besian Çerreti, me numër 3 Rinor Abdullahu, me numër 4 Shqerim Morina, me numër 5 Abdullah Tamniku, 21 Arif Berisha, me numër 7 Djoni Sopaj, me numër 8 Fabian Dani, me numër 9 Leutrim Ibrahimaj, me numër 10 Dëfrim Krasniqi që një herë është edhe kapiteni i skuadrës së Arbanasit dhe me numër 17 Arbë Rusta. Ndërsa kryetrajneri i ekipit Arbanasit është Zymer Elshani. Në anën tjetër skuadra e Opojës do të startoj me këta 11 futbolistë në portë me numër 1 Zikri Alia, me numër 4 Beharifaj, 45 Ndrit Berisha, me numër 5 Haris Veseli, 10 Ermir Berisha, numër 2 Ilir Salahi, 99 Suleman Limani, me numër 3 Beson Osmanaj, 8 Taulan Pireci, 11 Fitim Sinani dhe me numër 9 Ditlind Reshiti. Krye trener i ekipit të Opojës, si që dini është Shkenzen Kalandiri. Kanë edhe futbolist zëvendësues që do të angazhohen në loj më pastaj e ne presim tani edhe fillimin e kësaj përballje ku tham që pritet të jetë ndeshje interesante në këtë takim për vetë faktin se mund të llogaritet edhe njëra prej ndeshjeve kryesore pasi të dyja skuadra synojnë të arrijnë fitore në këtë përballje. Futbollistët e Arbanasit të motivuar si vendës dhe përballë ekipit më të mirë bashkë me Piranën natyrisht janë të dy skuadra apo edhe Pirana që kanë më shumë gjasa, por më njëherë pas tyre vjen edhe skuadra e Arbanasit që pritet të jetë interesant ky takim deri në fund. Gjithçka gati për fillimin e kësaj përballje, futbollistët e Opojës janë me të veshura tyre tradicionale të bardhë dhe të gjelbërta, kurse skuadra vendëse e Arbanasit e ka të veshura të katërta. Tresha gjyqtarëve në këtë takim janë Flamur Nagovci, Lek Saracini dhe Leutrim Berisha nga Gjakova, kurse delegati i Federatës së Futbollit të Kosovës është Edmondsona nga Rahoveci. Në këtë çast ka filluar ndeshja e javës 4 të ligës së 3 rajonit Dukagjini grupi A. Futbollistët e Opojës janë ata që e kanë posedim me topin, kanë nisur topin të parët dhe e thash më herët tani shohim në krahun e majtit është futbollisti me numër 10 Ermir Berisha. Me gjatë dëkari vendja anësore për ekipin e Arbanasit. Ja një numër shikuesish të cilët kanë ardhur për të përcjellë këtë ndeshje interesante në këtë mod të mirë, e sigurisht që edhe një numër tjetër i tyre që na përcjellni ju përmes portalit News Kosova dhe ne shpresojmë t'ju ofrojmë më të mirën e mundshme, përsa futbollistët të paraqesin lojën më të mirë. Janë futbollistët e Opojës tani që mundohen tani të organizojnë një sulm të ri, të veshtyrë prapa drejt Ilir Salahi, Rifaj, që ndërmbretësi e ekipit Opojës bashkë me Veselin, dy shtyllat kryesore të mbrojtjes së ekipit të Opojës, është ky Pireci, Taulan Pireci, një mesfushor shumë i lëvizshëm. Mban topin, duhet të lirohet sa më parë. Është Osmanaj, ka humbur topin skuadra Opojës, Beson Osmanaj ka humbur topin. Rivenja ansore për ekipin e Arbanasit. E thash ma herët, skuadra vendëse e Arbanasit është skuadrë e cila është e motivuar për balë skuadrës Opojës, duke pasur parasysh faktin që thamë më herët se është njëra prej skuadrave më pretendente për titull të kampionit në këtë ranga dhe pastaj në këtë rangarash dhe pastaj inkuadrimi në ligën e dytë të Kosovës në futbol. Mirë po, gjithsesi duhet përmendur këtu edhe ekipin e Piranës që është po ashtu skuadrës që nga tri duele në këtë edicion të trijat ka shënuar fitore. Ndeshën e fundit skuadra e Piranës e patin poshtë në këtë fush ekipin e Arbonës me rezultat bindës.
këto minutët e para të lëshë mund të e bërku për cilën formën e një skuadrëve me zvete, një ndërhyrje e parregullt nga ana e futbollistëve të Apoesës, dhe ky kapiteni Dëfrim Krasniqi e kalon topin në futbollistit tjetër Tamniku me këtë top të gjatë, mirë po të ndërhyrje Deseli ka larguar topin, kemi ndërhyrje të parregullt tani për skuadrën e Apoesës. Kërkon topin të kthehet, kërkon gjyqësari topin të kthehet mbrapa aty te vendi i ngjarjes. Osmanaj Pireci me shtëshur defensiv në natural të pojnuan tani një topi gjatë një për futbolistin Ermir Berisha, mirë për i shpet këtë topi menduar mirë për jo edhe i realizuar. Kjo kërkohet edhe në futbolin e madhë, pasimit e gjata, depërtuar, të kjoja nga krahu është gjithmonë më sukseshme. Largohet topin nga Tamniku, mirë po vetëm për kohësirë, të nga marrë aty Besën Osmanaj, aty mundohet të bashkëveproj me Sinanin, dhe arritu këtë top Sinani, nuk e arrin. Riva njansore për skuadrën vendëse të Arbanasit vazhdon të mbetet rezultati i pandryshuar e i fillimit ku jemi në minutën e 4 të ndeshjes në kuadrët e javës 4. Përveç këti takimi, Arbanasi Apoja takon edhe Arbana Pashtriku, Pejana Drini dhe Pirana Zerza. Tani një lojë rrezikojnë pak sa futbolistët vendës përmes Arif Berishës, mirë po kemi vetëm rivënje ansore për mysafirët të cilët me njëherë marrin këtë top. Rifaj, Pireci, bukur aty e mban topin, por pak sa tepër sa shumë herët, ndoshta duhet të lirohet pak më herët. Limani, i topi mirë në kranët gjatë, mundësi tani për të arkuar. Arkimi mirë dhe rasti parë në ndeshje. Ka mundur tani të ndërshkohet fare lehtë skuadra vendëse. Një rast ideal, pa konkretizuar, është rasti i parë për mysafirët. Aty ishte edhe dytë ndërshiti një sërmuasi spikatër që kryeson në listën e kolleksionuesve të skuadra vendëse me 4 gola gjithsej. Pas ti vjen Ermir Berisha me 3 gola, Fitim Sinani 2 dhe Andri Berisha 1 gol. Shtë kjo Berisha e hum topin Andri Berisha. Fitim Sinani a du të kërë dërgjit për regull, po shkaktuar nga Fabian Dani. Kërkohet me njerë aty, përse në sëlmuasi i rëzik shumë dhe 1-0. I fashët, për fashët dhe më herët nuk falë së rastesh. Gjeti e ndreshiti, minuta e 6, 0-1, harkimi mirë, në stilin e një skuadre të sukseshme, nuk ka që ka të presin, futbolistët duhet të adinë këtë. Shfrytëzohet kjo mirë dhe Deti Ndreshiti me një gol të mirë zhbllokon shifrat dhe rezultati është 0-1, kurse ky është goli 5 i kapitenit Deti Ndreshiti. E nisin futbolistët e Arbanasit nga mesi fushës pas pranimit të golit. Tamniku me këtë top jo të sakt sa duhet për futbolistin Besian Qerreti, rivënja ansore për Apojarët. Beson Osmanaj kërkohet për sëri që ndësilmua si aty të ndreshiti dhe të kemi korner, do tjetë korneri i par për skuadrën e Apoesës, të cilë do të kërkojnë të shonën nga dërpreja
edhe golin e dytë që ta pashkon atje tavlan Pireci të harkoj dhe të gjej do njërin prej futbolistëve më shtatë lartë të ekipit të OPOJ-s. Pireci harki në shtyllën e parë, aty kanë ndërhyrë me njëherë Tamniku duke larguar topin. Ndohen tani futbolistët e Arbanasit me kundërsun. Kemi ndërhyrje pa rregull, kemi ndërhyrje pa rregull, dhe rrezikshme e futbolistit Endrit Berisha. Kemur në gafë si me njëherë. E vrejti këto dhe sinjalizojnë ndërhyrje pa rregull. Topi gjatë aty në fazën e sulmit, mirë po shtatë larti për momentin që në mbrojtësi i OPOJ-s Haris Veseli është lënduar bashkë me njërin prej dhe sigurisht me qendra sulmuese në ekipin e vendit Leutrim Ibrahimaj, dy futbollistë më shtatë lartë. A do të ndihmojnë këta futbollistë? Si tjetër tani për skuadrën e OPOJ-s, si të jetë me shpejt, ka lëshuar portën aty dhe mund të jetë kjo rrezikshme, mirë po ka ndërhyrë gjyqtari Nagafsi duke sinjalizuar se futbollisti sulmues i OPOJ-s ka luajtur me dorë, është ky Ermir Berisha. Ka mundur fare lehtë tani të ndëshkohet skuadra vendose me golin e dytë sikur të mos luante me dorë Berisha. Allahu në kraun e majtë, dhe hum topin, mundësi kjo për OPOJ-arët dhe të shvizohet. Topi mirë në kraun e gjatë, dhe arri këtë Sulejmani, dhe gjendën të harkoj, e kërkan topin aty që në sulmuar si Dreshiti, harkim në shtyllë në dytë, mundësi kjo, largohet topi nga Arif Berisha. Pireci gjithë një, duhet të barveprojmë, sa më parë është dhe Veseli, Pireci, ka këthirë të topin vrapa të kemi ndërhyrje të par regull të shojnë farë ka së nëzuar gjithëtari. Ishte vendimi drejt gjithëtari ndërhyrje par regull më kërkë me ndoha njerë se të bënd të kundër dhenë, por sigurisht ndërhyrje par regull të ishte ndaj taulën Pirecit. Pra në topin të Haris Veseli, pasërja të jemi njerë të topin shvizot kjo mundësi do të shojmë ati gatë, se nuk e shvizohet këtë Sinani. Nga bojë Ndrit Berisha, e marë në topin futbolistët e Arbanasit, Ilir Salahi, dhe të kemi ndërhyrjet pa regullë po, dalet në mënyrë të pali uash me Ilir Salahi dhe kemi goditje dënimi, kam betur i shtirë, mbrojësi gjafti ekipit të OPOJ-s. Do t'je vendima mjekësore. Minuta e 12, rezultati 0-1, golin e vetëm e ka shënuar qendër sulmuesi Ditlind Dreshiti në minutën e 6 të ndeshjes. Rasti i dytë u konkretizua me gol, pak më herët para shënimit e këti goli pat një mundësi skuadra OPOJ-s, ndërsa rasti i dytë u konkretizua dhe kemi të një rezultatin 1-0 për skuadrën e OPOJ-s. Thank you.
Ekipi i Opojës ju thash më herët në tri gjirot e para ka shënuar fitore, fillimisht e kam poshtur në Adrinin në Denë me rezultate 3-2, pastaj kam poshtur Arbonën në Prizren me rezultate 2-0 në zisin e skuadrës Mysafire, ndërsa në javën e tretë në Prizren në përparim thaci e kam mundur pashtrikun me rezultat bindës 5-0 dhe kjo është ndeshja javës e katërt. Harkim në zonë të rëptësis, të rinë aty tamni Brinor Abdullahu për një qasë, një bëkemi Rivanja. Kemi pozit jashtë loje. Tamniku Rivanja Ansore për vendësit. Koha që për sulmosi Leotrim Brahimaj dhe momentovin për Pajarët, pra e bëjnë një zdo tila ata të skuadrës Opojës. Meseli vendosur mirë, nësë i tani këndër sulmi aty, bukur aty ka menduar me njerë të bashkëve prej reshiti me Sinanin, Sinanin gjithë një, nuk kanë drejtë të palijushe, musikë tjetër, bukur aty Sinani, por në momentin e fundit kër u prit të shënoj gol, e paraballoi portierin, por nuk ishte i sakt, një mundësi tjetër ideale e pa konkretizuar, është të rasti i tretë në radhë. Një mundësi e 100% e Mysafirëve e pa konkretizuar. Gjithë shka bëri mirë Etim Sinani, posë që nuk u shënua goli. Ndërhyje tjetër e palejueshme ndaj Sulejman Limanit. Sulejman Limani, futbolist i ri, i lindur në vitin 2002, është futbolisti më i ri në formacionin e skuadrës Opojës. Do të jetë është i shtrinjë njëri prej futbolistëve të ekipit vendes të Arbanasit. Kur jemi të skuadra Arbanasit, atëherë gjithësi duhet të theksuar edhe njëherë që skuadra Arbanasit, po ashtu si kurse Opoja, ka zhvilluar 3 ndeshje, 2 fitore edhe një humbje. Fillimisht në javën e parë është në poshtër këtu në këtë stadion nga ekipi Piranës me rezultat minimal 1-0. Pastaj e kam poshtër skuadrën e Zërzës në rezultat 2-0 në këtë fush, edhe në sezonin e Mysafirit me skuadrën e Anadrinit, ka luajtur këtu në këtë stadion dhe ka shënuar fitore me rezultat 2-0. Ka një bilans prej 4 goleve të shënuara, një të psuar, ka 6 pikë gjithsej dhe konsiderohet si skuadra që mund të vijë më njëherë pas dy skuadrave më cilësore në këtë rang garash dhe në këtë grup, Opojës dhe Piranës. E ku jemi të do dy skuadra në kuadrë të javës 6 do tjetë derbi i Stinorit, ku do të takohen dy ekipet pretenduese, ekipi Opojës dhe Pirana. Ndeshja do zhvillohet pikërisht në këtë stadium dhe shpresojmë të do të shohim një derbi të vërtet. Por deri atëherë mbetet që të zhvillohen edhe dy ndeshje kjo dhe një gjiro tjetër, të cilën Opojës do të zhvillojë në Prizren kundër përball kundër skuadrës së PES. Gjithçka gati për të vazhduar. Minuta e 17, rezultati 0-1. Piresi me këtë top, kërkohet aty futbollisti Berisha, Ermir Berisha, por ndërhyn portieri Endrit Kuqi. Kombinimet sakë dhe të futbollisteve të ekipit të Opojës, kjo që kërkohet në futboll mos shumë di, Beson Osmanaj. Ka bërë aty futbolisti Fabian Dani. Është Limani me këtë top të gjatë, po pak shpejt. Ishte top i mirë i menduar për qendrës në muësën dhe lindrë shqiti që ka kaluar në kraun e gjatë si alo e ekipit Opojar. Mirë po, për fatë topi ishte i shpejt dhe i parët shumë për ta. Hey on, hi!
Enar Abdullahu e hum topin. Si maqë, edhe është një futbolist i ri, i lindur në vitin 2002. Osmanaj, qëtë janë mbrojtësit e skuadrës Opojës, dhe kjo gjaftësi është e nevëshme të futbolistët, të ke humbë topin Fatim Fidim Sinani, mirë po e humbin edhe futbolistët vendës të Armanasin dhe topin vjen drejt e Zikrelia. Dhe e pale ju është në lësohet kjo e Berishës ndaj Besjan Qerretit. Besjan Qerreti në pozitën e mbrojtësit të djast të ekipit të vendës. Nuk ka pozitja shtë ërë, ishtë në mes të tre futbolistëve, do të shojmë, do të jetë në gjenë të rëzikoj. Rishiti. Mësi kjo nga kravë i njatë në mes Fitim Sinane që mundua me të majtën e ti, nuk ishte i sakë sa duhet. Ka mundur të rëzikoj edhe më shumë, njëre mendoj me të majtën e ti, por nuk është më duke këmba ti më e preferuar. Limani Salahi të bëkëtër prapa dhe të rifaj Veseli kombinime të sakta të dy qëndër mbrojtësve të opuës në topi gjati me nduar mirë nga Bea Rifaj për Ermir Berishën. Top ishte edhe për Ermir Berishën edhe për Endret Berishën, por asë njerë nuk jo përgjith këti harkimi, këti topit të gjatë të Beharifajt. Kemi rëvën jansore për vendësit. Shtë këtë Fabian Dani, është qëndërës në musi Leotrim Brahima, është këtë mraba, duhet të shkoj në pjesën e sulmit, sepse kërkohet prej ti më shumë të rëzikoj, kam betë mraba. Brahima i kemi ndryhjet të parregull të shkëtuar nga Besan Osmana ndaj Arber Rustajt. Nga ditë dënimi, pra në topit kapiteni Dëfrim Krasnici. Ato të rezikojnë vendësit nga kjo ndërprerje, mbetët të shijet, Fabian Dani, që ditje e fuqishme e ti, ga një distant një aftën madhe, mirë po, ishte i pasakt dhe qërtohet nga treneri Zimeren Shani, duke me nduar që të harkoj, Beson Osmanaj, nuk kalon këtë dëpërtimi Beson Osmanaj të ndaj Ermir Berishës. Pireci, shumë i leves shumë, edhe ka shumë dëshirë edhe të mbaj topin, është edhe dyre ati me sushor për të organizuar edhe lojen. Nuk ka pozitja shtoja, tani mund si kjo, ka quar portën me ko, aty e ndrit kuqe dhe ka evituar rezikun. E mund si tani për kundërsëllim nga ona ekipit vendës. Topi mirë aty mirë, po e vendosur mirë Beson Osmanaj, përkohësisht kapiteni vendës mundua ta gjej aty, pra Krasniqi mundua ta gjej qëndër sulmuesin e ti Leotrim Brahimajn, mirë po para prakisht ishte sinjalizuar pozitja shtojë. Revanja ansore tani për vendësit. Krasniqi
Hum të obin Krasnice, merat futbolisti Endrit Berisha, kërkonate qëndër kapitenin Reshiti, si një menja mundua të bashkëveproj me Pitin Sinanin, por nuk ishte i sakë së duhet. Vazhdon të obin pasurim në futbolisteve bojarë të cilët mund të organizohen në këtë kondursim të shpejt tani. Salah do tjetë harkim i ti, mirë po jo dhe i sakë së duhet, mundua ta shërben dhe qëndër filmuesin Detlin Reshiti, nuk ishte i sakë së duhet. Mbetet rezultati i pandryshuar 0-1, ai minutës 6. Ndryshe pa rregullt në pjesën që takon ekipit të vendës së Arbanasit, është kapiteni Krasniqi që do të bashkëveprojë me Fabian Donin, përsëri topit të Krasniqi. E humin topin aty. Futbolistët e Arbanasit, një vendi ansore për mysafirët, për opajarët. Veseli, Peresi, është kë Berishan, Endrit Berisha dhe Ermir Berisha, Limani dhe Peresi tani, Rifaj, Limani, bukra të top në ekranet, jasë darik të këmbër shpejti, mundësi tani pëshqadrë sëlmuesi, Detlin Reshiti, edhe një rast tjetër i dalë. Pja mohon golin kësaj radhe me ndërhyje të shkëlqyesh me portierin Endrit Kuqi. Rast fantastik ishte kjo, pas një depërtimi nga krahët gjatë të Ilir Salahit, i cili për mrekulli e gjeti Detlin Reshitin. Bukur gjuajti këj fundit, por edhe më bukur ka ndërhyrë portieri Endrit Kuqi duke shpëtuar portën e ti. Tani kemi kërnerë e dytë. Përsëri aty u mundua të gjuaj direkt në port. Futbolisti Taurian Pireci. Katër raste të mira shënimi, prej cila vetëm një është konkretizuar nga ana e futbolistëve OPR, kurse deri më tani nuk ka ndonjë rast të mirë nga ana e vendësve, të cilët kryesisht po luajnë në mesfush edhe në mbrojtje. Pireci. Ishtë ndërhyje palihueshme. Shkëtuar nga futbolisti Arber Rustaj. Një kjatëmare tjetër të një atje, mundësi kjo, ndërhynë futbolisti Shteri Morina, një viton rëzikun. Në angazhuas futbolistët të pojarë, me njerë e marrin topin, mirë po ka ndërhyrë gjishtari nga gafësi duke sinjalizuar ndërhyrë të palijueshme. Fabian Dani pranë topit. Salahi. Nuk ka ndërhyrje të par regull, ka rivënje ansore për ekipin vendës. Minuta 27, rezultati 0-1, edhe pse ka mundër të jetë së paku 0-2. Korneri par për ekipin vendës. Nga krahu i majtë, të shumë se qëfarë të sjela, do të jenë në gjendje futbolistit të vendës të rrezikojnë për herë të parë. Deri më tani brenda këtyre 27 minuta asnjëherë nuk kanë rrezikuar. Harkimi mirë në zonë, ka ndërhyrë aty me kokë Ilir Salahi, ka larguar rrezikun përkohësisht. Është pozicia shtojë, në pozicia shtojë, pa qartë, ishte futbolisti Arber Rustaj,
të përgjakur, si duket Rinar Abdullahu, kërkon gjyqtari që të largohet përkohësisht nga loja, të jepë ndihmë afarë në mënyrë që të ndalet, kjo është rregull. Rinar Abdullahu, futbolisti i cili ka filluar qysh në moshën e hershme, ka kaluar të gjitha gjenerat e shkollës së futbollit Liria. Nuk ka pozicion ashtu, Fitim Sinani këmbë shpejt, dëpërtimi i tij ka krojë gjatë, mos i kjo tani tjetër. Fitim Sinani gjithnjë, do të jetë rezultati 2-0, jo, shpëton për kësaj radhe përsëri. Edhe një harkim tjetër dhe në pozicion ashtu. Goli shfuqizohet, harkim i mirë, por paraprakisht Ditlind Reshiti ishte në pozicion ashtu dhe kjo nuk do të pranohet. Mbetet rezultati 0-1. Kuqi kombinojnë shkurtat i futbolistët e Albanosit dhe janë të sakt Beson Osmanaj në ndërhyje tjetër e kemi vetëm rivënja ansore Rivënja ansore për vendësit Topi përfundon qetë të Zikria Lia Por tjere si në javën e shkuar pa uzoj Deseli vendosur mirë Shtërin Limani Sinani, Salaj dhe këto janë kombinime të mira të këtyre futbolistëve. Limani dëpërton në krahun e djathtë. Përsëri mund të jetë kjo rrezikshme. Harkimi i tij mbetet i pandeshuar rezultati. Edhe një sulm tjetër. Kërparësia gjyqtari në gafsi, masi topi është në këmbët e futbolistëve. E tani kjo mund të jetë rrezikshme për UPJ-rët. Harkim në zonë aty. Kemi ndërhyrje të parregull në fazën e sulmit të shkaktuar nga Arber Rustaj. Një rast pas 30 minutash ku mund të themi më tepër një gjysmë rast ku pak a shumë futbolistët vendës rrezikuan. Mendoj që me të parën Beson Osmanaj ta shërben të ati Berishën ndoshta edhe ideja ti nuk ishte edhe keqe fort mirë po nuk u pajtuan futbolistët e ti bashkëtetarët të ndryshme pa lejueshme Pireci ka thënë faull dhe pranon si sportist ndryshme ti ndaj kapitin Befrim Krasniqi Rifaj Bukur aty i rinë pranë njëri tjetrit futbolistët të pojarër, si që ishte rasit tani Rifaj që i qëndroj i afer Salaj të mori topin, gjithë ka bëri mirë, mirë po për pak i iku topin në përpjekin e ti për të organizuar një kundërshtim dhe për të lëshuar vendin e ti, kemi ndërhyrje të paligjshme. Kemi ndërhyrje të paligjshme këtu në Sulejman Limanit ndaj futbolistit Shtiri Morina. Jan Dani, është këj futbolisti Sopaj, nuk kalën pasimi ti, Limani, kemi rivënja ansore për mysafirët. Zero me një është rezultati, golin e vetëm në këtë takim e ka shënuar kapiteni UPJ-rit Ditlind Reshiti në minutën e 6, dhe ka kaluar skuadrën e ti në epërsi, po këj futbolist pati edhe një rast tjetër të 100% patën edhe mundësi tjera 5 raste të regjistruara të futbolistëve UPJ-rë se cili më mirë se tjetëri por që vetëm një herë u shënua
është në hyje pari ushme, taj fitim Sinanit, mundësi tani për të rezikuar nga ndërprerja, është një pozitë mirë, ka mja futbolist të lartë, ty Beharifa është nisur, da në dëshkaj edhe Veseli, po, dy qendrë mbrojtësit në zonë të rëbësis, ku kërkohet goli i dytë, në të shumë të janë në gjendje të shënojnë, Pireci, harkimi aty i mirë dhe nuk u shfrytzua kjo, ka mundur fare lehtë për sëri të shfrytzohet kjo talje gabuare portierit Endrit Kuqi, e pasuksesshme do të thotë ndoshta jo gabuar, por ka mbetur shtrirë aty edhe njëri futbollist, ishte një kontakt mes dy futbollistëve të Arbanasit, portieri dhe mbrojtësi Shteri Morina. Morina, Fabian Dani, top në kranë e majtë për Rinar Abdullahun. Morina, Tamniku, tani janë kombinime të sakta të futbolistëve të Manasit, për kapiteni Krasniqi humb topin dhe mund t'i kushtoj kjo skuadrës vendëse, që nuk ishte ki top sa duhet i sakt i Osmanit për Berishën, për Ermir Berishën. Beseli bukur aty një shmangët që ndërësën muësit vendës Leotrin Ibrahimajt, Osmani gjithë një, kemi ndërëve të pani ushme, ndaj Osmani të shaktuar nga kapiteni Krasniqi, Rifaj, bashkë kranë me Salaj në kranë e djasë, Limani, nuk kanë ndërë të topi ishte Sinani, Limani tani, të përtimi Limanin nga kraj djatë, por kësa e radhe të rëgohet me i shrejt dhe me i vëmend shumë Fabian Dani edhe lejon topin që të kaloj jashtë vijës fundore. Minuta 35, 0-1, ekipi Misafiri Opoes në e përsi minimale, e përsi plasisht e merituar e Misafirëve, të cilët kënë mundur të kënë një e përsi edhe më shumë sësa kjo sigur të shfrytëzoheshin të pak të në 2 apo 3 rastet dhe 100%. Pireci, Osmanej, ato të gjendë të harkoj. Harkimi ti, mirë po ka ndërhyra ti Morina. Salahi, shpejt këtë topë dhe të këtë rivenjë ansore, me gjatë të deli ashtë topë. Topë e deli ashtë vjës ansore, dhe të këtë rivenjë nga anë e futbolistëve të Arbanasit, Dion Sopaj, bëri këtë presion dhe i Salajt dhe të reguaj sukses shumë, Rinar Abdullahu. Rustaj dhe kemi përsëri rivënje tjetër ansore për vendësit. Pasë i da bërë i venje tope të lojë në projtë si majtë Rinar Abdullahu. Sopi, imbuluar mirë. Kemi kornerën e dytë. 2-2 është rezultati përse përket kornerave, mirë po rezultati që është më kryesori, është 0-1 në e përsi minimale skuadra Opoes. Pra në topet është atyja Arif Berisha, që të të mundohet i shërbejnë do njërën prej bashkëtetarët të ti. Harkimi mirë në zonë. Kjo ishte i lartë në kërcim qendër mbrojtësi Tamniku, por kemi të një rëvendit tjetër, si duket kë për herë të fund kanë luetur me top futbolistët e Opoes, apo kemi korner tjetër?
Cornieri Tret. Një arkim tjetër i mirë. Si i kundër sulmi, aty ndërpritet dëgjohet dërsullimi i gjyqtarit Pam Tamur Nagasi, ka ndërhyrje të paligjshme në duket Beharita i ka mbetur i shtrirë, që nëmbloj si OPR. Një ndërprerje që u shkon për shtati i futbolistëve të dyja skuadrave, të cilet tani do të mundohen të freskohen në këtë ditë paksa me VAP, pasi kemi diell. Kanë mbetur edhe më pak se 7 minuta deri në përmbylljen e kohës së rregullt të pjesës së parë të ndeshjes. Rezultati Arbanasi 0 Poja 1. Golin e vetëm e ka shënuar Ditlind Reshiti. Ej, Rasho! Një shagati për të rikëlluar, Zikri Alia të ne mundohet të bashkëve prej atje me futbolistët, kërkon të ajmë, Sinanin e kërkon në kraun e gjatë. Në hyrje pali ushme. Osmanaj. Berisha, Ermir Berisha, Pireci. Kemi rive një ansore për Taulan Pirecin, që një akadë në topin Beson Osmanajt. Edhe një rive një tjetër ansore. Sëri Beson Osmanaj dhe të mundohet të bashkë dhe prej atje. Rëshiti, dhe të arri këta për Rëshiti, me i vëmenë që më të regua aty qëtëri Morina, duke e mbuluar qëndër si mua si në pëjarë. Fabian Dani, nuk ka ndryshe të paligjshme si pas Nagasit. I topi mirë në kraun e gjatë për Ilir Salahin, rojsin e gjatë. Harkimi ti që blokohet edhe i mirë po kemi kornerë. Korneri tret për OPR-et. Edhe njëherë do të mundohen tani të shkojnë aty dy që ndarës mbrojtësit. Rifaj dhe Veseli në report një sulmuës për të shënuar eventualisht, të shojmë edhe të jenë gjendje të bëjnë këtë. Taulan Pireci si zakonisht të bënë harkimin nga goditjet e lira dhe nga këndi. Top në shtyllën e dytë, nuk e ka goditur si duhet mirë këtë Sinani, apo ishte Berisha, Elmer Berisha. Ka pregur topin e dorë futbolistin Arif Berisha, me njëherë aty lejtarët e OPR-s nisen për të rrezikuar. Rifaj. Top tjetër i mirë i Rifajt në kraun e gjatë, do të jetë i arritshëm këtu për nga Salahi. Harkimi i tij i mirë, asnjë futbollist nuk i përgjigjet. Osmani. Osmani gjithnjë. Me rive një ansore për mysafirët. Blokohet këtë tentim arkimi. Qanasin mua si Leotrim Brahima që e manë mirë topin në posëdimin e ti. Me ne bashkë bëhet përndë ati me futbolistin Berisha që humbin topin. Të kjo Endri Berisha
Brahimaj, para Brahimajt kam rrhyr Berisha, Endre Berisha. Dani. Vazhdojnë të mbajnë topin futbolistët vendës në pozitët e tyre, tash ndryjet e palijushme, Elmir Berishës, që këtë gjithë dënimi për skuadrën vendëse. Këtë gjithë dënimi, e ndërhyrje natyrisht reagimet e Berishës për këtë vendim të gjyqtarit. Një dënimi pak se 2 minuta deri në përfundim të kohës rregullt. Të shohim edhe të rrezikojnë është futbollisti Fabian Dani që patëm pak më herët. Pam rastin që kishte goditje të fuqishme, mirë po kësaj radhe është kapiteni Krasniqi dhe Brahimaj, dy futbollistë do të shohim të rrezikojnë. Si një prej futbollistëve Brahimaj, mirë po topi blokohet përkohësisht atje dhe luan me dorë. Shka ndoshta ka mundur dhe të ndëshkohet me karton të verë, sikur ka gjerëson të gjyqtarin se ka prekur topin me qëllim. Mirë po nuk me ndoj kështu. Kemi hyrë në sekundat e fundit të kohës së rregullt. Top në krahën e djathtë për Fitim Sinanin, e humb topin. Aty bashkëpronë mirë mbrojtja me portierin Zikri Alia, Meseli. Manovrimi mirë aty i qendërmbrojtësit Veseli. Krasniqi. Një mundësi kjo, mirë po aty pranë topit më i shpejtësh dhe Ilçini Morina. Vazhdon presioni vendësve në këto sekundat e fundit. Kemi ndërhyrje tjetër të palejueshme. Kemi ndërhyrje tjetër të palejueshme. Kur ka kaluar koha rregullt të kartoni parë i verdhë është për mbrojtësin Beharifaj, që në mbrojtësin Beharifaj. Minuta e pare lojës shtesë, një mundësi tjetër për vendësit të rrezikojnë nga kjo goditje dënimi. Kjo mundësia fundit në këtë përballje dhe pastaj sigurisht do të dëgjohet vëshëllima gjyqtarit Flamur Nagasi për të sinjalizuar përfundimin e pjesës së parë të ndeshjes. Dëgjuaj Fabian Dani si apo ndonjë tjetër. Dani gjuhet i rëmbysh me ti, mirë po përsëri topi ka prekur dikën nga futbolistët sa për t'ja humbur forcën. Kemi rëvënja ansore, do t'jetë tani mundësia fundit për mysafirët të kryin këtë aksion dhe të shkojnë në pushim pastaj. Salahi
Sinani fiton edhe një duel tjetër, një rëvendje tjetër anësore. Edhe një rëvendje tjetër, vazhdon skuadra të afrohet sa më afër portës së portierit Ndrit Kuqi. Në shtiti arkan ullit, por asë një futbolist këtë përgjigje, dhe këtu dhe gjohet vërshëllim magjistar Vlamur Negasi që sinjalizon përfundimin e pjesës e parë të ndeshjes. Ndeshje kjo vlerëshme për javën e 4 të ligës së 3, rajoni Dugagjini, grupi A, Arbanasi Opoja. Rezultati pas 25 minutave të para është 0-1, golin e vetëm në takim e ka shënuar Ditlind Reshiti. Pas 15 minutash, ne rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë të pjesës së dytë të ndeshjes. Dhe presim tani fillimin e pjesës së dytë, gjithsesi gati shohim një zëvendësues, është futbollisti me numër 19, Muhammed Ali Muçezi, që do të inkuadrohet tek skuadra e Arbanasit. Gjithsesi gati për fillimin e pjesës së dytë. Presim vetëm vëshëllimin e gjyqtarit Flamur Nagasi, skuadra apo nuk ka ndryshim këtu. Ka filluar pjesa e dytë e ndeshjes së vlefshme për javën e tretë të rajonit Dugagjinit midis ekipit Arbanasit, që është skuadrë vendese, dhe Opojës. Futbolistët Opojar, pra ata shikuar që janë inkuadruar me vonesë në transmitimin tonë, janë me të veshra tyre të bardha dhe të gjelbërta, kurse vendësit janë me të veshra të kaltërta. Rezultati pas 25 minutave të para është 0-1. Janë futbolistët të Opojar, ata të cilët e kanë topin në posedim, në krahun e gjatën e Fitim Sinani, këmbë shpejt, do të shohim dhe jetë në gjendje të bëjë më shumë skuadra vendese, një topi mirë, tani aty, bukur kombinojnë futbolistët të Opojar, është Suleman Limani, mirë, para ti ka ndërhyrë Arif Berisha, dhe ka përfituar rivënja ansore i për presion, tani topi nuk ka rivënja ansore, por topi pas e kaluar bjën fundore dhe i takon portierit Endrit Kuqi, cili ka merit që nuk ka pësuar më shumë skuadra vendese. Një gol të 100% i e ka mohuar qëndër sulmuesit Opojës Ditlind Reshitit. Ka bën atje Berisha. Mirë për menjerë marrin topin futbolistët vendes. Dy zëvendësime ka ekipi vendës, Adren Maralusha në lojë, kurse kam betur i shtirë të njëri prej futbolistëve Opojar. Njërë Salah i ka mbet i shtrirë të cilit për i jepë ndihma mjekësore për ta angazhuar për sëri në për ta aktivizuar në lojë. Është mbrojtës i djasë shumë i dobishëm në ekipin e Opojës, depërtuës dhe shpesher din të harkoj dhe ka arkime të mira për reportin sulmues. Drag Maralusha është kjo futbolist që është inkuadruar në pjesën e dytë. Një rivënje tjetër anësore për vendësit. Si tani kjo për skuadrën e Arbanasit, por kalon rreziku aty. Ndrit Berisha
Kim Sinani ka ndryhyer të palejoshme. Ka ndryhyer të palejoshme nga prapa, ka mbetur i shtrirë. Mirë po aty ka mbetur i shtrirë, nuk shkalon ky. Duhet të përsëritet kjo goditë dënimi, pasi nuk ishte ngritur aty fitim Sinani. Pireci me këtë top të saktë dhe tim të beson në smonajt. Mbresi majt. Do të bashkë prej aty dhe pran mirë me Berishën. Një ndryhje tjetër e palijueshme. Topi gjatë aty. Çfarë gabimi tani aty, mirë po, me gjatë e përmërson vetën më njëherë aty për tjeri talentuar e në dritë Kuqi. Më të përgatitur janë lehtarët e skuadrës të Apoes, Berisha në kraun e majtë, ka përbalë Tamnikën, Berisha mundohë dhe shërbet, pa ka shumë e duar, mirë po edhe përfiton në njështë të qëtës me këtë goditë të dënimi. Osmane është këtyrë mrapa, në guzën të opin të mbaj me dorë për tjeri Zikrialia me dhe... Keresi... Kemë ndërhyrë të pali ushme dhe ti... Salahi... Do të dëpërtheja mirë pa aty të regohet i vërmanë shumë arre Berisha. Në një kjetë rënsore. Nuk e ndarë këtë topë si duhet. Futbolisti në dritë Berisha. Një mërë vënja rënsore për një koqirët. Pireci, Rifaj, Bukurta ne kombinojnë në lehtarët e skuadrës të Apoet, e tare mund të jetë kjo rëzikshme, një topi mirë aty në drejtim të Fitim Sinanit, Harkim në zonë të rëbësis, mirë bo janë të vëmendë shumë vendës në manit topin dhe të njësën e një kundërsulm, është kjo futbolisti Muqezi, që ndalet nga Pireci. Maranusha. Rivanje tjetë rënsore, nuk ka ndryhje të palijueshme, që duket dhe kësa rave është ka një goditje në kokë Ilir Salahi. Në tjetë kaluë se kjo. Një rivendje tjetë rënsore për të kadrëtit. Morina, me këtë top të gjatë. Rifaj. Kemi ndërhyrje të palijueshme. Kemi ndërhyrje të palijueshme ndaj Rifajt, i cili ishte i vendosur mirë nga prapa u pengua në mënyrë të palijueshme nga qendrës ulmues i vendës. Pireci, Limani, Salahi, Larkon topin të një Salahi, të rrgjët nga pozitja shtuaj aty Berisha. Rëshiti, Limani, goditur në këmbë aty futbolisti me numërin së një dhe me premi human i futbolist Darin Berisha, i cili u ndal, ka goditur me këpuc. Nuk e kështë e parë gjyqtari, por mirë që Arif Berisha u ndal. Pasi Limani mori një goditje në këmbë dhe
do të jepet të ndihma mjekësore, e cili shpresojmë të jetë në gjendje të vazhdoj lojën, e derisa të jepet ndihma mjekësore, njërë për ju të regoj, se në kuadrët e javës 4, jenë takuar Arbana Pashtriku, Peja Nadrini dhe Pirana Zerza, këtë takim ka përfunduar me fitore të Piranës me rezultat 3-0, që njëkohësisht Pirana regjistron bilancin 100% të fitoreve në 4 xhiro, 4 fitore dhe është në vendin në tabelën e klasifikimit. Ka 12 pikë, Opoja është në vendin e dytë me 9 pikë, pa llogaritur këtë duel. Dhe janë këto dy skuadra që do të kërkojnë titullin e kampionit në këtë rang garash, Opoja dhe Pirana. Dhe do të jetë interesante dueli këtyre dy skuadrave në javën e 6. Kështu ky Maralusha, më të më të hapë lojë në kraun tjetër, ja merë topin aty Besën Osmanaj, do t'jetë në gjendje të harkoj Osmanaj, harkimi ti, por nuk shkon këtë top tek Sender Selmuës e Reshitaj, nësi si tjetër Pireci, mundo tani nga një distancë aty, mirë po, e vëmanë shumë të regohet për tjeri, Endrik Kusi. Krasniqi, kemi ndërhyrje të palejushme. Pireci ndaj Krasniqit, kapitenit të vendësve. Nuk kanon këj pasimi dyfisht. Shkirë në mbrojtje vendosur mirë aty qëndër sëmosi Ditlin Reshiti. Përsa përgatitet zavendësimi i parë tek skuadra Opojës, du të nënkuadrohet në lojë me sëshorit Dritan Sinani, të të shojmë cili prej futbolistët dhe zëvëndsojt, do t'jë në gjendje Limani të vazhdojnë, apo do të zëvëndsojt që duket se Lima Limani nuk dhe ka qenë në gjendje të vazhdojnë, ta për gjatë të një musi, kjo për skuadrën e Opojës, ndërkohet nga zona Rëpësisës Berisha, dy Berisha kombinojnë gjithë një aty Berisha në zonë të Rëpësisës, Sermir Berisha nuk ka ndërhyrje të palijushme, Veseli, unë topin për një qastë ka qëndër mbrojtë si Opajar. Tentëm të Arber Rustaj të përfitoj, por imbuluar mirë. Pireci. Sinani në kontaktin e parë me top, pasi ka ju në loj. Ndërryje të palijushme, ndërryje të palijushme. Arber Rustaj ndaj Ilir Salahit nga ditë dënimi, minuta e 12 e pjesës së dytë, në total minuta e 58, rezultati ai pjesës së parë, Arbanasi Opoja 0-1. Amerisha, ka këtë topin prapa deri tek futbolist Besan Qerreti. Është ky Muqezi. Është Sopaj Harki në zonë musik jo tani aty mirë po Zikrealia nuk lejon të befasohet. Berisha si tani për skuadrën e Opojës, dhe pak i shpejt këtë topë, dhe jetë i arritëshëm për qëndës në muësin në Reshiti, jo, nuk e arrinë, dhe shta është dashur në pak të jetë për tempër e fe. Beson Osmanaj me të majtën e ti që ka harkimet të mira, dhe se radhe ishte pak i shpejt topi për qëndës në muësin në Ditlin Reshiti. Maralusha, një Maralusha, dhe për timi ti nga krahë i majtë, e humë topin. Sinani, Dritan Sinani, dhe bënja ansore.
Na, për si minimale, skuadra o pojes, që nëse mbetet kjo rezultat, atëherë do t'i argëtoj 3 pikë tjera të vlefshme ekipi o pojes, por ka ende kohë për të luajtur deri në fund. Këtë në sinare, të një aty në duel, kemi në dërgjë të palejueshme, ndalet në mënyrë të par regull ishte në sulm me sipër, ka mundur ndërsa edhe të këtë karton të vedhë. Mirë pa dy kam betur i shtrirë. Të t'ket qërtim apo karton për shtiri mërinën. Nuk ndëshkohet. Pranë topit është Taulan Pireci, cili do të harkojnë në zonë të rëtësisë, do të shojnë që asilë kjo harkim. Harkim i mirë. Po, kur ka gjuajnë të në kokë, aty Berisha. Endrit Berisha, mirë po. Portjer Endrit Kuqi i Arbanasit, po të regohet që portjer mjaftë cilësorë. Nuk poshtët lehtë me goditjen ka kokën, me kokën nga në distancët në mëllasë, që ishte pak më herët. Marina, është Maralusha. Kemi rivënja nësore për mysafirët nga Opoja. Minuta e 62, rezultati vazhdon të mbetet 0-1, rezultat që i konvenon skuadrës Opojës. Mirë përpërdojmë nga pjesa e parë, ku në fillim patëm disa raste të mira të Opojarëve, të cilën në pjesën e parë shënuam e regjistruam në 5 raste, nga qytet një konkretizoi, patëm edhe 2 të 100% patëm në Opojarët të shënojnë. Nuk ka loj me dorë, parësirë që një gjithë të tila kërkon futbolisti Dionis Sopaj, humi topin në Pajarët, Pireci, si tani harkim në zonë të rëtësis, aty bukur ka larguar topin futbolisti mbrojtës i ekipet vendës, është ky Maralusha dhe kemi kornerin e 4 në ndeshje. Largohet Arber Rustaj, dhe të shojmë cilje futbolist do të inkuadrohet, është futbolisti me numër 20, Liman Leka. Korneri 4, do të shumë që do të sjellë korneri 4 nga Edjata për skuadrën e Opojës. Arkim në shtyllën e dytë. Qetë të topi përfëndon të ekë portjeri Kuqi. Kërtan Sinani. Berisha dhe Ermir Berisha të një, Sinani, ka ndryshë Tamniku, ka larguar rrezikun, kemi rivën një ansore për mikë pritësit. Një rivën një tjetër, Person Osmanaj ka larguar topin. Një rivën një tjetër,
Kapiteni Krasniqi jeni top në detim të që filmuesit Leotrim Brahimaj, por pa sukses. Meseli, ka dhe ato gjasht dhjes ansore. Rivanjen, do të abenë futbolistët vendës, është atje futbolisti Desjan Qerreti. Ndërsa, kemi edhe një zavansim tek skuadra opojës pas shumë kohë është Hamzi Omaj rikthehet në formacion, një futbolist të cilësor në kujtohet ai gol i shënuar kundër Arbanës në Prizren, gol shumë i vlefshëm. Do të jetë ky takimi i parë për të, ndërsa largohet Qadër Sulmuesi dhe kapiteni i skuadrës Opojës Detlim Rashidi. Kemi dy futbolist që inkuadrohen në lojë, është Hamzi Omaj dhe Florian Kalanderi. Shohim çfarë do të sjellë freski këto dy zëvendësime. Hamzi Omaj në kontaktin e parë me top, futbolist cilësor, Sulmuesi spi 4. Omaj dhe kemi Rifaj, Kalanderi. Omaj duhet të shërbej atje Vitim Sinanin, por ndalet tentimi i tij. Sallahi kërkon Hamzi Omajin. Omaj, cili e mban topin mirë në posedim në mes të dy futbollistëve, rivënia ansore për Nikoqirët. Oma dhe dritën Sinoni këtë top dhe shërbet me duar, natyrisht që në rinë mërë të parregullt. Në vjetë dënimi për vendësit pranë trupit është të futbolisti Mehmet Ali Muqezi, cili do të harkoj në zonë të rabdësis. Mirë po arkimi ti përfundoj tek Gardioni Zikrealia. Topi gjatë të për Berishën. Gjomeja, buksa, bukur atje lirohet, homej gjithë një. Ndalet në mënyrë të palejushme, aty goditje kapsuar në këmbë, kërkon ndihmë aty. Duhet të ndërpritet këtu, duhet të ndërpritet loja pasi reagimi është i ashpër. Nuk ka pozitë jashtë loje. Shka pëndohë atje. Nuk ka gol. Rasti i parë ideal për skuadrën vendëse, nuk u konkretizua. Deri sa atje kishtë në betur i shtrirë Hamzi Omaj, të cilit do të duhet jep të ndima mjekësore, mirë po nuk e ndali lojën gjyqtari, apo nuk e ka parë. Në mundësi të mirë ishte skuadra e bendës e Arbanosit të barazon të shifrat. Targohet kapiteni vendës Dëfrim Krasniqi. Sa në vend të tij do të inkuadrohet futbollisti Albert Sulejmani.
haide Bacio! Vazhdon të mbetet i shtrirë aty Hamzihomaj, tash është ngritur, ka qenë i lënduar, ka kërkuar më njëherë ndihmën mjekësore, mirë po nuk i kishte vërejtur gjyqtari, nuk ishte ndërprerë. Shohim a do të jetë në gjendje ta vazhdoj lojën, pasi ka pasur një goditje në këmbë. Minuta e 71, rezultati ai pjesë së parë 0-1. Pas largimit ditën e Rashidit, Shahidi kapitenit ka kaluar tek Behar Rifaj. Ndërsa tek skuadra vendese, Shahidin pas largimit të kapitenit të dyre ka marrë Mehmet Ali Mushezi. Si duke nuk do tjetë në gjendje të vazhdoj lojen. Omaj, që kuadruar futbolisti me 24, Albion Kurtaj. Rrezikshme të kjo mundësi aty, ka ndërhyrë mbrojtja vulltuese dhe ka evituar rrezikun me Sonës Manaj. Pireci ka këtë jërtove në prapa dhe të bështetarët të tjetë të kalenderi. Kërkaj ati të obin mirën. Pireci. Salahi. Salahi gjësi në pozitë për të arkuar. Me që atë mbulohet nga futbolisti Albert Sulejmani. Kemi kornerin e pest për skuadrën e Opojës. Kemi në shtyllën e dytë. Besonës Manej mban topin brenda vijave kufizuese. Do të kaloj mirë po pas suksesë dhe rivenjë tjetër ansore për skuadrën opojare. Smonaj. Kreci le janë topin të kaloj jashtë vijës ansore dhe një rivenjë tjetër. Dihtan Sinani, apelio në kraun e gjatë, top një mirë për Ilir Salahin. Ilir Salahin në zonë të rëpësis, mundohet të godas për blokua për këtë gjithë ati. Kjo për tjetër i mirë aty në kraun e majtë për Beson Osmanen, si mundohet të harkoj, por blokohet harkimit ti nga Arif Berisha. Pireci, mundua besën në smanajnë të shërbej aty me fembër dhe bërë një gjithë të tjilë, për po nuk e pranaj topin si duhet se se prit. Për
Leon Gladioni topi shpejt për futbolistin Liman Leka. Pireci, Sinani, nuk kalon këtë top tek Berisha, mirëpo ka marr futbolisti Albion Kurtaj. E mban brenda vijave kurrizuese, beson se mund e topin për jo dhe për ta bizotruar atë. Veseli, Berisha, Ermir Berisha, në pozit jashtë të vërë, në pozit jashtë, loje, fitim Sinani, është i shtrirë në fush futbolisti Arif Berisha. Minuta 76, rezultati ai pjesës të parë, 0-1, një pjesë në të cilën po mungojnë rastet për dallim nga pjesa e parë e ndeshjes, ku skuadra vendosur mundohet të ruaj këtë përsi dhe eventualisht me ndonjë kundërshtim të shënohet goli i sigurisë, derisa vendosit po bëjnë përpjekje për të parazuar eventualisht shifrat. Zikri Alia. Sinani me këtë top, ka rizikuar dhe një paksa aty, këtë top që ka këthyre aty të portieri. Një këllitjen nga distanca, gati sa nuk ka befasuar këtu futbolistin, portierin Kuqi, futbolisti me numër 24, është gjë zëvendësuesi Albion Kurtaj. Kemi kornerin e 6. Atë kemi mirë është në dytë. Veseli me të majtën e ti mundohet të arkoj. Rivën janë sore. Luan me dorë aty futbolisti Dionis Sopaj dhe i jep mundësinë skuadrës mysafire të kërkoj golin nga kjo pozitë që edhe mund të ndodhë. Shohim. Top i lehtë për portierin Endrit Kuqi, që li menjëherë degazhon në drejtim të qendrës sulmuesit. Të vendosur mirë aty futbollistët e Pojës, Kalanderi. Tari këtë të bjo. Të gëndel jashtë vijes Ansori, të akon një këqire dhe vën në dorë aty me qëllim. Kapiteni me medalin Muqezi dhe dëndohet me shkodhë me karton të erdhë. Difan Sinani pranë topit. Topi mirë në kranë e majtë nga Kurtaj, të shojmë personës mone e do tjetë në gjendje të harkoj. Blokohet arkimi ti. Veseli.
Dështan Sinani. Dian Kurtaj blokua të arkimi e ti. Dhe të shojmë tani në mes në dy futbolista, dy dhe fituës Tamniku. Në sui tani nuk e prana këtë top si duhet fitim Sinani. Dhe Kalanderi. Mire me nduar, por nuk kalon këtë pasim e ti. Dështan Sinani. Arkim, jo e mirë. Rifaj, me i sukses shumë del për momentin nga qëndës filmusi. Por kemi do rrjetë pa regullt. Do rrjetë pa regullt nga Bea Rifaj, për cilin nuk pajtohet kapiteni vendës. Prandovin është Dionis Sopaj. Muqezi. Arkimi mirë aty. Mundësidhë. Mirë po, ishte në pozitë jashtë loje. Para prakisht ishte në pozitë jashtë loje. Që në sëmua si vendës. Sigur të shënante dhe të shpuqizoj goli. Nga bon aty Veseli dhe përmirësohet nga bashkëtetarët nga Dritton Sinani. Topi gjatë kërkohet Berisha, nuk arrin topi dhe të Berisha, marat e futbolisti Sili Marina topin që humin. Ndjeri këtë në tomin trapa dhe të Veseli. Ka nëjë me dorë. Në e pali joshme. Nga Albion Kurtaj. Tam Niku me këtë top të gjatë. Ka goditur Leotrim Brahimaj, por asë një futbolist nuk është i e përgjigjur topit të ti që kërkon të shkojnë të kë portjeri Zikri Alia i qëri e mori topin dhe shikon bashkëtetarët për të degazhuar. Shpëvan Jansore. Kemi zëvënsimin e 4 dhe të zëvënsimin e 5 dhe të fundit. Largohet Tamniku. Ndërsa dhe të shumë qëllit futbolizët e inkuadrohet në lojë. Futbolisti me numër 11 është kjo Gjergj Dani. Elmir Berisha. Të bëkjër prapa dhe dhe të Sinani. Pireci. Kurtaj. Sinani dhe Kurtaj bashkë dhe përmjër aty. Kurtaj të një mundësi për të harkuar. Harkimi ti. Vitim Sinani dhe harikë të top. Ta mbaj brenda vjeva këvizua se ka përbal Fëndërisin Sulejmani. Rivan Jansore që do të shvizohet nga futbolistët të pojartë të qëtësoj lojnë. Sinani, Salahi dhe Sinani, kemi ndërhyje tjetër të palejushme. Një ndërhyje tjetër që e pa nevojshme të ndërhyjet kjo, sepse i vepet rasi i futbolistëve kundër shtarë të rrezikojnë dhe tani do të keni një mundësi të tilë apo jarë të shvizojnë këtë. Albion Kurtaj pran topit. Futbolistë
mai tak i cilin do shta mund të gjuaj direkt në portë, është disonë shumë e largët, e bën një gjithë të tjilë, mirë po lejtë kjo për portierin Endrit Kuqi. Rifaj, Peseli, kërkojnë lojë me dorë futbolistët e Arbanasit, mirë po kështu nuk mendon, gjyqtari Nagafsi, cili me gjasë nuk i ka parë një gjithë të tjilë, sepse të ta sinjalizonte. Muqezi, Sinani, bashkën topin të ambajnë në pozitim futbolistët e Arbanasit, ishte Liman Leka, që nuk e bëri njërën më të mirë të mundshme si që ka dashur, si duke edhe është lënduar, edhe nuk këtë të kepë më të drejtë e zëvendësohet. Është sot një ndeshje hendikepi për Hamzi Omaj, në cili është rikëthyër në pjesë në këtë edicion, që nuk patë rast të tregohet, dheri sa u largua dhe së që në sëmua si të gjendë rëshiri tani, po thuaj se pa që në sëmua të lunë skuadra e Opojës. Dhe hyje tjetër këtu të dy futbolistët që duke të lënduar, kapiteni Rifaj. Si duke të ndimi është i natyres për të rënd pak të dy futbolistët, kur kanë betur më pak se 5 minuta dhe në përfëndit të kohës regullt. Në pamjet të parë u duke si kur nuk ishtë ndër një ndërhyrje fuqishme, por tani shojmë që të ndimi është i natyres më pak më të rënd të këtë dy futbolistët. Ashtë edhe finishi takimit e bënd të vetën, ku futbolistët i lëshën për qëndrimi dhe mund tjetë lëndimi edhe pak i natyres më të rëndë. Mirë përshpesojmë që gjithë shka do të jetë në regullë dhe do të vazhdojnë dhe këto 5 minuta se kanë betur deri në përfundim të këti takimi, faktikisht 4 minuta plus njëja shtesë, dhe të shojmë sa do të sinjalizoj gjyqtari Flamur Nagafsi në vazhdimin e lojës. Për ndryshe rezultati mbetet ai pjesë të parë 0-1, golin e vetëm në këtë takim, deri më tani e ka shënuar Ditlind Reshiti në minutën e 6 të ndeshjes. Tani kemi karton të verdh aty si duket për qendër sulmuesin vendës, nëse nuk gaboj. Neutrim Brahimaj. Ati në gjendje Rifaj të vazhdoj lojën. Është ngritur Rifaj, do të jetë në gjendje të vazhdoj lojën. Shtylla e mbrojtjes së Opojës bashkë me Haris Veselin. Tani një karton tjetër i verdh, si duket tani për trajnerin. E tani kjo mund të ndëshkohet edhe me karton të kuq, pati një sulm ndaj gjyqtarit me... Pa nevojshme kjo, gjithë shka po shkon të mirë. Shtë një... Ka të unë të jopë një dhe.
Ето и ние футболисти. Kemi hyrë në minutën e 5, në minutën e 45, pjesë e dytë, domon minuta 90. Do të kemi lojë shtesë, mbi të shihet sa do të vazhdojë qytetari Flamur Nagasi. Shpresojmë që sa më parë të vazhdoj loja dhe të përfundoj në në një që mos këtë dhe pasoja për organizatorin e këti takimi që në skuadra vendese. Pash më ka kaluar koha e rregullt dhe takimit, do të kemi vetëm minutat shtesë. Do të vazhdoj loja aty ku ka mbetur. Të paktën do të jenë 4 minuta lojë shtesë nga ajo ndërprerje e pak më hershme, kurse nuk e kam dërejtur gjyqtarin Flamur Nagasi të sinjalizoj me duar sa do të ketë lojë shtesë, në basi me delegatin e ka thënë gjë të tillë. Por ne që jemi këtu edhe shikuesit këtë se kanë parë, është Elmir Berisha në krahun e majtë. Berisha gjithë një, depërtimi ti në krahun e majtë. Berisha e ka marrë topin aty, futbolisti Gjergji Dani, ishte në kundërshtim lojtarët të Arbanasit. Është ky Berisha. Arim Berisha ka humbur topin. Tani gjithë shka varet nga gjyqtari, sepse nuk e di sa do të ashtu lojnë. Me këtë rezultat 1-0, skuadra e Arbanasit patepsuar humbi ndaj rivalit të drejt për drejt e ekipit të Opojës për titull të kampionit. Pra Arbanasi Opoja në javën e parë ishte Arbanasi Pirana, Arbanasi në fakt 2-0,
që nëna patim poshtëm në stat minimal skuadrën e Arbanasit. Nëse mbetet ky rezultat atë do të jetë rezultat identik sigurisht se më herët do të shohim tani në krahun e majt aty Beson Osmanaj ka përballë Xherxhi Danin, Osmanaj i shpejt, do të ndjenë të harkoj, harkimi i tij Berisha nuk arrin drejt topi, Sinani largohet topi përgjithsisht nga futbollisti Seri Morina. Jo, e rëzikshme së njëri vjërsohet kjo nga anë gjithëtarit të mërë në gasi. Minuta e kohë të lëjës shtesë, i kemi kërënderi ka ndërhyrë për presion skuadra vendës e të një të vijë, sa më parë dhe të goli i barazimi, do të shojmë atë tjetë në gjendë të abë njështë të tjilë, është kjo Arif Berisha, Maralusha, presion aty i bënë Beson Osmanaj, e tani kjo rast duhet të shfrytëzohet nga skuadra e Opojës, është Ermir Berisha. Berisha gjithnjë dhe përsëri tregohet i suksesshëm. Rast tjetër i 100% kjo për skuadrën e Opojës, edhe një herë del fitimtar portieri Endrit Kuçi, i cili sot ka qenë në nivelin e lartë të detyrës. Dy herë ishte po thuaj se imposhtur mirë, po bëri të pamundurën dhe shpëtoi poshtën e skuadrës së tij. Kadër rrjet të Paliush apo pak më herët. Më herët atje ishte ndërhyrja pa rregullt, ishte ndërhyrja pa rregullt, nuk ka se çka të reagohet. Ka mbetur i shtrirë aty futbollisti mesfushori i ekipit Opojës, Taulan Pireci, një futbollist që kanë drapuar mjaft. Ermir Berisha pati mundësin ideale ta përfundot e takimin. Endrit Kuçi sot në nivelin lartë dhe tyres fajtori kryesor që skuadrën Tojza, që skuadra e Opojës nuk është ka shënuar më shumë gola në këtë përballje, të paktën 200% vet, fillimisht Ditlind Reshiti, tani edhe Ermir Berisha, ku të gjithë pritnin që të mposhtej, ai arriti ta siguronte të shpëtonte poshtën e tij. Kanë kaluar 6 minuta e 20 sekonda nga koha rregullt. Nuk e di se kur do të dëgjohet vërshëllima e gjyqtarit, pasi kisha parë edhe sa kishte sinjalizuar. Dikush prej futbolistëve po sinjalizon që ka edhe vetëm 2 minuta, do të shohim do të jetë ashtu apo topi gjatë, tani aty mundësi tjetër kjo për skuadrën e Opojës, edhe një herë në rast ishte Ermir Berisha, realizatori dytë për sa i përket golave të për skuadrën e Opojës, mirë po sot nuk ka shënuar. Ky gol shfuqësohet sepse para praktikisht ishte dëgjuar vëshëllima e gjyqtarit Flamur Nagavci. Do të ketë kohë të përfundoj aksioni. Nërgoha topi. Nërgoha topi nga Veselje, tani sa më shumë të jetë mundur duke pritur sinalizimin e përfundimit të takimit. Tani kjo gabim që do të përfitojnë më shumë në kohë se sa për të rrezikuar portën futbolistë të Opojarë. Dhe një rivënje tjetër ansore, apo jo.
si duke tani se një mos marveqe mes ty gjyqtarve, por sigurisht që vendimi kryesor është digitalit kryesor, kërkohet aty pirec, si tani mundësi atje, kishte lëshuar portën dhe kjo gati sa nuk u shfrytzuan nga futbollistët e Opojës, është Kuqi me këtë top të gjatë dhe këtu dëgjohet vëshëllima e gjyqtarit Temur Nagafçi që sinjalizon përfundimin e këtij takimi, në të cilin skuadra e Opojës shënoi fitore minimale 1-0, por mjaft të vlefshme për argëtimin e 3 pikëve të mëdha. Me këtë skuadra e Opojës siguron 12 pikë për 4 ndeshje dhe është në krye të tabelës së klasifikimit me skuadrën e Tiranës. Në javën e ardhshme, në javën e 5, skuadra e Opojës do të ketë punë të lehtë sepse do të përballet me Pejën, ndërsa ekipi i Arbanasit do të luftojë në prizren për të takuar me skuadrën e Arbanës. Përfundimisht, skuadra e Opojës ka shënuar fitore minimale këtu në stadiumin Arbanasit kundër Arbanasit me golin e vetëm të Ditlind Reshitit në minutën e 6. Pra Arbanasi Opoja 0-1. Faleminderit për vëmendjen deri në transmetimin tonë të ardhshëm. Mirëmbrëmje.